always direct. Merë shta. Ma bon në shajti kur të. Më shpet. Të ndëruar gazetarë, zonja dhe zotërinj, këto 3 ditë ishin ditë festive për neve, sepse pas festuam 3 vjetorin e njohjes së Komitetit Olimpik të Kosovës nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, por edhe 25 vjetorin e themelimit të Komitetit Olimpik, dhe ne këtë fest jashtëzakonshme për komunitetin e sportit, festet do thot lidhet me njohjen e Komitetit Olimpik Kosovës nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe hapjen e rrugës që sportistët e Kosovës të marrin pjesë në lojrat olimpike dhe në të gjitha aktivitetet që janë në patronatin e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Prandaj këtë të arritur ne e festojmë, e madhrojmë dhe me të drejtë edhe organizojmë aktivitetet të tilla për të falenderuar të gjithë njerëzit të cilët kanë kontribuar në forma të ndryshme që të arrihet ndërkombëtarizimi i sportit. Dhe me këtë rast normalisht që ftojmë edhe ndërkombëtarët të cilët në këtë drejtim kanë pas rolin kyç, dhe njëri nga ta është edhe shkëlqësia e tij, e cila ka madhruar këtë festën tonë me prezencën e tij dhe i cili është njëri ndër njerëzit që ka kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme për njohjen e Komitetit Olimpik të Kosovës nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, por edhe nga ANOK-u, nga Asociacioni i Komiteteve Olimpike Kombëtare, në krye të së cilës është Sheiku El Sabah. Ne normalisht jemi duke punuar me një strategji të zgjedhur, por asnjëherë nuk jemi të sigurt që a kemi zgjedhur strategjinë më të mirë. Ne kemi të qarta gjitha objektivat tona strategjike, por asnjëherë nuk jemi 100% sigurt që kemi zgjedhur më të mirat. Prandaj prezenca e këtyre njerëzve me përvojë të jashtëzakonshme, siç është rasti i shkëlqësisë së tij El Sabahut, i cili ka qenë 11 herë ministër në sektore të ndryshme, ndërsa në lëvizjen olimpike pothuajse ka qenë në të gjitha funksionet dhe aktualisht është në shumë funksione duke kryer në nivelin ndërkombëtar. Përvoja dhe eksperienca e tij, ato që i kemi shkëmbyer gjatë këtyre ditëve, ju garantoj të gjithë qytetarëve, në veçanti njerëzve të sportit, se kanë qenë jashtëzakonisht të dobishme. Ato janë shkëmbyer edhe në takimet me liderët shtetëror dhe unë po besoj që të gjithë kemi përfituar nga prania e Sabahut, prandaj dua që nga zemra ta falenderoj për prezencën e tij dhe po ashtu ta ftoj që sërish të jetë në vendin tonë. Thank you for being with us. Shall I? Yes. I was very happy and proud and honored to visit your beautiful country, Kosovo. Shumë i lumtur njëkohësisht krenar dhe i nderuar që pata mundësinë ta vizitoj Kosovën. I have a short visit, but a lot of big meetings and activities.
Ne kisha një vizitë shumë të shkurt, por me takime shumë të ndaja dhe të rëndësishme, po ashtu edhe me vizita të ndryshme. I saw all the official, His Excellency Prime Minister, His Excellency Spokel, His Excellency Sports Minister, and we was discussing that Kosovo sport regulation and constitution should be related to the IOC charter and to the International Federation regulation, which is it's now, and to continue in this direction. Gjatë kësaj kohe kisha takime me krerët më të lartë shtetëror, duke filluar nga ministri, kryeparlamentari, kryeministri, ku folëm detajisht për sportin në Kosovë, për strukturën sportive në Kosovë dhe për bashkëpunimin e mëtej me IOC-n dhe me Komitetin Olimpik Ndërkombëtar dhe me ANO. Especially after now, this is the third year, Kosovo become a full member in the IOC, ANOC, and different IF federation. Veçanërisht tani pasi Kosova ka bërë 3 vjet prej që është anëtare e organizatave të ndryshme sportive, IFC-s, ANO-kut, Komitetit Olimpik. I was very satisfied because all of them has guaranteed that the model here in this country will be one of the best model in the world. Unë isha shumë I kënaqur sepse të gjithë më garantuan se modeli I sportit në Kosovë do të jetë njëri prej modeleve më të mira në botë që do të zhvillohet. And now I am speaking with the NOC President, Mr. Hassani, about also the other sport organization like WADA and CAS. Dhe tani unë veç bisedova me presidentin e Komitetit Olimpik zotrin Hasani për organizata të tjera sportive siç janë WADA dhe CAS. And this is will give the full setup of any sport infrastructure in any country. Dhe kjo do të ndihmojë në krijimin përfundimtar, në ngritjen e gjitha strukturave përfundimtare të sportit në Kosovë. Also, I was very happy to hear the strategy of the NOC and the strategy of the government for the future of sport and athletes and youth. Po ashtu isha shumë I lumtur të ndëgjoj strategjinë e Komitetit Olimpik, po ashtu edhe të udhëheqësisë dhe të qeverisë për zhvillimin e sportit. For the NOC, we are working now together to prepare the athletes for Tokyo 2020. Me Komitetin Olimpik jemi duke bashkëpunuar së bashku për përgatitjen e atletëve për lojrat olimpike Tokyo 2020. And also to host Kosovo, to host different working groups and conference or meetings for multi-NOCs in Kosovo. Po ashtu që dhe Kosova të jetë një koqire, konferenca të ndryshme, grupe punuese të komitetet të ndryshme botërore. And also as OCA president, and the game will be in Tokyo 2020, also to discuss how can Kosovo have the benefit of Asia relation to prepare their athletes, even out of the solidarity programs. Po ashtu si president I Komitetit Aziatik, biseduam me Komitetin Olimpik të Kosovës se si atletët kosovar mund të përfitojnë më shumë nga programet për përgatitje për lojrat Tokyo 2020, ndarazi nga ato programe që ofron nga Solidariteti Olimpik. Especially karate-do, judo, and taekwondo. It's the Asian sports. Veçanërisht judo, karate dhe taekwondo që janë sporte aziatike. Also, we discussed the continuing of the relation and the difficulty that the athletes of Kosovo is facing in some of game or championship because the politics influence. Po ashtu diskutuam për vështirësi që atletët kosovar janë duke I përjetuar në pjesëmarrje në gara të ndryshme, ku ata nuk I lejojnë për shkaqe politike. And this is also we put a plan and a roadmap to solve this kind of a problem after what's happened in the boxing junior championship in India. Po ashtu do të punojmë veçanërisht në gjetjen e një zgjidhje të këtij problemi, veçanërisht pas asaj që ndodhi me kampionatin për junior në boks në Indi. With the government also we speak about the future strategy. The government is willing to support the budget of sport and to build a new sport facility in the soon future. Po ashtu biseduam edhe me qeverinë
rreth infrastrukturës sportive, të cilët janë të gatshëm që të fillojnë ndërtimin e infrastrukturave sportive në një të ardhmen shëmtare. We discuss also the stable income for sport in some different country to use it if it's acceptable by the government. Po ashtu edhe diskutohen për mënyrën e financimit të sportit, duke tentuar të marrin një praktikë nga vendet e tjera nëse është e pranueshme për Kosovën. Finally, it was the gala celebration for 25 anniversary of the NOC of Kosovo. Në fund ishte galambromja për festivalin 25 vjetorit të Komitetit Olimpik të Kosovës. And the 3 years of division of the IOC and the sport organization. Dhe 3 vjetori njërës nga organizatat e tjera sportive. And to meet a lot of our champion in many different sports and in different generation. Ku patëm mundësinë të takojmë me shumë kampion nga sportet të ndryshme dhe nga gjenerata të ndryshme. For that I congratulate my friend, my colleague, President Hassan and all his colleagues in the NOC and the National Federation. Po ashtu shfrytëzoj rastin të përgëzoj mikun tim presidentin Hasani, po ashtu gjithë kolegët e tij dhe gjitha federata e tjera për këtë organizim. I wish them the success in their strategy. Ju uroj që të kenë sukses në strategjinë e tyre. We will work with them shoulder to shoulder to achieve a lot of goals. Do të punojmë së bashku me ta krah për krah. And also I thanks Prime Minister, of course, President, Prime Minister, and the Speaker and the Sports Minister for giving me opportunity to discuss a lot of issues. Po ashtu shfrytëzoj rastin të falenderoj presidentin, kryeministrin, kryeparlamentarin dhe ministrin e sportit që ma dhanë mundësinë të diskutojmë për çështjet sportive. And of course the people of Kosovo who was very generous with me and for their warm welcome. Po ashtu gjithë popullin e Kosovës që ishin shumë zemërgjerë me mua, po ashtu për mikpritjen e tyre të ngrohtë. Who let me live today with a lot of emotion, love and beautiful memory. Cilët do të bëjnë që unë të largohem sot nga punë shumë dashuri dhe emocione dhe me kujtime të mira për ta. And they're ready to come back. Dhe të kthehen përsëri. Thank you very much. Thank you. Do ndikosh me vonë pyetje. I don't know. I have 2 questions. You mentioned the visa case. How we can find a solution for the athletes to be able to travel and participate on championships on those countries that have still did not recognize Kosovo? We have two ways. Kemi 2 rrugë. First way should be early known about this, to put the pressure. Rruga e parë është që të na njoftojnë neve më herët for those game and championship which has been already decided. Për këto vendet cilat veç është vendosur që të jenë mikpritëse për këto kampionate. For those who's in the vibe of the election to be chosen. Ndërsa për këto tjera që janë në përzgjedhje sipër që ende nuk janë zgjedhur. I have a discussion with the NOC and President Hassani and all the members that we early should know to have a guarantee by the new bidder city or country that this condition will be respect and accept before we go for voting. E kemi diskutuar me presidentin Hassani që para se këto vende të fitojnë drejtën e organizimit të kampionateve, ato duhet të na garantojnë neve dhe ta nënshkrojnë një lloj marrëveshje se do të lejohet pjesëmarrja e atletëve pavarësisht çështjeve politike. You are not the only case in the world. Ju nuk jeni I vetmi vend me çështje e njëjtë në botë. For that we have other experience which we success to reach a good level of it now. Kësi raste kemi eksperjenca me raste të tilla ku kemi arritur një nivel të kënaqshëm. And I am sure we can do it also. Dhe jam I sigurt që të njëjtën mund ta bëjmë me Kosovën. Second question.
We are now decided to build a new national stadium, which will start by next year, and his question is it possible and acceptable to build a stadium without having a business center? Because we are planning just to have a stadium without a business center. My advice was with business center. Këshilla ime ishte që të ndërtohet me qendër biznesore. My advice should be a full project. Këshilla ime është që të jetë një projekt I plot. But this is not my resolution, government resolution. Por kjo nuk është zgjedhja ime, është zgjedhja e qeverisë. But I speak to the football president yesterday for the part who he's in charge. The other part should be for the investor or for the government to pay the loan if it's by law. Bisedova djes bashkë me presidentin e Federatës Futbollit Zotri Bokri për pjesën që I takon federatës, ndërsa pjesa tjetër që I takon qeverisë dhe kontraktorit, atëherë duhet ta zgjidhin dhe vendosin ata. Especially there is a lot of success project like this in the world. Veçanërisht projekte të tilla në gjithë botën janë shumë të suksesshme. This was my advice. Kjo ishte këshilla ime. Interesant aty se mysafirën gjatë këtyre viteve ka pas takime të shumta me shtetit, para me federata dhe me Komitetin Olimpik. Interesant cila ka qenë ajo këshilla apo sugjerimi I tij në përgjithësi për sportistët dhe për sportin që kemi të arritur ato sigurisht që para në sport dhe sportistët. Do të thotë cila ka qenë këshilla kryesore e zotërisë. During those days you had many meetings with all institutions, also with the NSC and National Federation. So he wants to ask which was your advice, the biggest advice you gave to them, knowing that we achieved many successes, but what you should advise for them for the future. I say as President Hassani say when you have been elected as a full member in the IOC, this is only the beginning. Do të them njëjtë sikur tha presidenti Hasani kur ju veç u pranuat, ky është vetëm fillimi. For that in technical level they have to develop to show their best athletes performance. Në nivelin teknik ata duhet të zhvillohen dhe të tregojnë të arritunat dhe njohuritë e atletëve të tyre. And to be very active in the international relation of each federation plus the NOC, because you have a case to continue. Dhe të jenë shumë aktiv në marrëdhëniet e tyre me federata të tjera ndërkombëtare, po ashtu edhe Komiteti Olimpik, për shkak se çështja juaj ende nuk ka përfunduar. Through a great model of sport organization. Përgjatë një modeli të organizimit të organizatave sportive. Regulation, constitution, system. Rregullimi, konstituta, sistemi. Because this will help other to accept your messages. Sepse kjo do të ndihmojë që të tjerë të pranojnë mesazhin tuaj. And I think you can deliver those. Dhe mendoj që mund të përhapni këto që shpërndani. You know, maybe people think I am only in ENOC when I vote for Kosovo. But also I was in IOC. I was in handball and I was in FIFA in the voting because I am a member in 4 of those organizations. Njerëzit mendojnë që unë isha vetëm në ANOC kur votua për Kosovën, mirë po jo, unë po ashtu jam antar I IOC-s, jam antar I Federatës së handbollit dhe FIFA futbollit po ashtu. For that I was witness the whole campaign in many different organizations. Për këtë unë isha me ju gjatë gjitha kampanjave në organizata të ndryshme. Even table tennis, Mr. Shah, President Shah was my good friend. Then we started in handball, step by step, club, then national federation. Po ashtu në federatën e ping-pongut me zotrin Shara, I cili është një mik I afërt I imi. ANOC observer, because we cannot be before IOC, then a full member. In ANOC observer, because IOC should be before us, and then a full member. Një si vërbuz dhe pastaj antar me drejta të plotë. This is why the NOCs and the federation should continue
for the case of the athletes, for the case of the PR of the country. Për këtë, federatat duhet vazhdojnë punën e tyre pas Komiteti Olimpik për çështjen e sportizmit dhe për çështjen e sportit në përgjithësi. And a lot of those federation is a friend for Kosovo. Dhe shumë prej këtyre federatave ndërkombëtare janë mike të Federatës së Kosovës. I am an information minister. Unë e thash që eksperienca e shkëlqësisë së tij është e jashtëzakonshme edhe në sferën politike, sepse ka qenë ministër në 11 sektore të ndryshme, por edhe në vijën e sportit, do thotë eksperienca e tij ndërlidhet edhe me Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, me ANOK-un, me federatat ndërkombëtare sikurse handbolli dhe FIFA. Prandaj eksperienca e tij, këshilla e tij kryesore ishte që vërtet ne të zgjedhim strategjinë më të mirë, objektivat i kemi të qarta, të punojmë me një qeverisje të mirë, me llogaridhënie transparente dhe në këtë formë jo vetëm ta rregullojmë sistemin ton sportiv këtu brenda, por ta krijojmë atë dhe ta krijojmë ambientin i cili do të ndihmoj me kohë zbulimin e talentëve, rritjen e tyre deri në shpërthimin e tyre në arenën ndërkombëtare, por po ashtu edhe si organizatë sportive, qoftë si Komitet Olimpik, qoftë edhe si federata, do thotë të jemi në nivelin e duhur dhe të jemi një shembull i mirë. Dhe këta mendojnë që ne kemi shansa të mira të bëhemi për vetvete një model i mirë që më shërbyn ndoshta edhe sektoreve tjera në Kosovë, por edhe në arenën ndërkombëtare. Kjo ishte ajo këshilla e tina, do thotë drejtuar në drejtimin që të ndihmojmë sportistët, por edhe si organizata sportive të jemi në nivelin e duhur. During those days, you had many. You told us that you had many meetings and you will leave Kosovo with good thoughts. But what are your thoughts for the level of sport and infrastructure here, especially those sports that you work with us, like football, handball, and other sports? No, I think there is a lot of things should be developed for the facility. But also you have the standards to start any sport of those federations. Depend on the future, how you think you will depend on the school or you are depending on the club. And this is, of course, the strategy of the country. For football, as you know, they have to build a stadium if you want to host some event. And a lot of other sports. But there is a sport like the martial art, which is very famous here. Karate do, judo, which was already a medalist, boxing, history. The boxing in this country is very famous for a long time during last period. Those, they need a minimum facility for that. This facility can create a champions.
kushtet minimale që ata të krijojnë një kampion. For that, I believe, if I am thinking for the future here, I believe the NOC is doing that. Now, depending on those sports, which is easy with this standard of facility to reach Olympic medal and international championship. Besoj pas të Komiteti Olimpik që do të bazohet në këto sporte që të ftojnë medalje tashme olimpike, veçanërisht pasi për këto sporte nevojiten kushtet minimale. And the other sport should be a new strategic related to their federation. Dhe për sportet tjera do të kemi një strategji tjetër e cila do të ndërlidhet së bashku me federatat e tyre. And the government should decide, is it a club to support or a school system to support? Dhe qeveria do të vendosë nëse duhet të përkrahej një klub apo sistemi I shkollave. You are a society with 70% below 35 years. Një shoqëri e cila në 70%. For that, I think this is very important. Për këtë mendoj që është shumë e rëndësishme. Thank you. Thank you very much. Nëse jo, atëherë me kaq përfundon konferenca, normal duke e falendëruar edhe një herë presidentin e ANOK-ut, namën tuaj si gazetar, namën gjithë përdashëve të Kosovës, sportistëve, federata, po mbi të gjitha namët të bordit ekzekutiv të Komitetit Olimpik të Kosovës, presidentit edhe gjithë tjerë. Faleminderit shumë. Thank you. Thank you so much. President. Thank you. هروح اسألني هل جاكيت الكوت معاه ولا أنا ما أخذت تداوي ما عندي سؤال عشان لا نطلع في الغرفة عرفت إذا وياه مو مشكلة ما أحتاج